Zjarin e kurorën e gjelbër të pyllët me pish në fshatin Mashtërkor dhe Elgjin, për shkondrët shuarje së plot. Prej 2 ditës, zjarri ka përprir një sipërfaqe për 20 hektarësh. Zjarri u vënë në kontrol pas ndërhyrjes të forcave të ushtrisë dhe zjarfikseve nga Mirtita, Kuksi dhe Burreli. Zjarri i përmasave të mëdha ka rrezikuar edhe disa banesa në Mashtërkor, ku kryeplaku Frok Marku thotë se ndërhyrja ka qenë e vështirë, e ndërsa gjatë natës ka qëndruar zgjuar si shkak i zjarrit që po i afrohet banesës. Deri vonë mram kena ngel tu bë ashtu. Ka qenë në rrezik edhe një atë shtëpia këtu. Ka pas rufe këtu. Edhe un kam hap penxhiret edhe kam pa edhe te shtëpia kam thën zot i shona shpëtoj. Por kur ndesim që s'kur kemi dal, ka qenë tu ndes komplet. Ndërkohë në Vlorë një zjarr i madh ra në një sipërfaqe me shkurë në lagjen 11 janari. Zjarri vuri në rrezik banesat, por u shua pas ndërhyrjes së forcave zjarfikse.